Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona. Lagjet muzeale si dhe zonat malore të pyjeve janë më të rizikuara nga zjarret në stinën e verës në gjithë qarkun e Beratit. Për t'i paraprirë situatave, drejtoria e zjarrfikses si dhe ajo shpëtimit në Berat kanë hartuar një plan masash. Lagjet muzeale dhe zonat malore të pyjeve janë më të rrezikuara nga zjarret në stinën e verës në të gjithë qarkun e Beratit. Për shkak se banesat muzeale ndodhen shumë pranë njëra tjetrës dhe në përbërje kanë drurin, në rast të rënjes së zjarrit vihen në rrezik të gjitha lagjet. Po kështu në zonat e pyjeve janë shumë të rrezikuara dhe nuk mungojnë rastet e zjarrvënies për shkak të hapjes së tokave të reja. Për t'i paraprirë situatave, drejtoria e zjarrfikses dhe shpëtimit në Berat në një plan masash që ka hartuar ka vënë në dispozicion të lagjeve muzeale një mjet të posaçëm, ndërkohë që ende në gatishmëri të plot nuk janë hidrantet që mund të përdoren në rastet e rënjes së zjarrit. Drejtori zjarrfikses dhe shpëtimit, Lumand Spathara, bën me dije se problematike ngelet montimi i hidranteve të cilat ndodhen në zonën muzeale, por ne kemi filluar që të rregullojmë montimin në disa pika. Problemi kryesor për këtë drejtori është se nuk ka mjete të konsiderueshme për parandalimin e zjarreve. Mjetet tona janë shumë të vjetruara. Mbi bazën e hyrjes së kësaj stinë të nxehtë, kemi bërë dhe marrëveshje me policinë e shtetit për rastet në të cilat do ketë edhe me zjarr vënë të qëndrueshme. Kemi bërë një marrëveshje edhe me drejtorit pyjore, me drejtorit shërbimit ujor, me ndërmarrjen e ushqyesit, në mënyrë që të bashkëndojmë që këto punë të zgjidhen sa më shpejt në efekt të mirë dhe pozitiv të popullatës. Nga ana tjetër mësohet se është kërkuar vënja në punë e vrojtuesve për zonat malore dhe ato pyjore. Fenomeni i rënjes së zjarreve është mjaft problematik në qarkun e Beratit, ku çdo vit hektar të tërë me pyje digjen si pasojë e zjarrvënieve të qëllimshme.